është duke i përdorën, ndërkohë po e presim një telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. U ndërprej linja, vazhdoj me tjetërën. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje, zonjë. Desha një pytje mja bo mjekut. Sigurisht që po, po të dëgjojmë, jeni drejt për drejt. E kom një rast në familje këtu, e ka 3 vjetë gati, së është me medikamente për asë depresioni. Mëj me ditë sa ko mundet me zgatë kjo, se sa vjen dhe në përfundim, e vjen dhe në gjithë sabjetë për muhe e ka jo. Si është i shërën plëtsisht, mas një ko fillon si heshti, si qëtësi edhe prap fillon ajo. I përsërit e do më thonë prap. E qartë, falënderit zonjë shumë për këtë pytje. Do të është paka shumë ajo që diskutuam, kthehet dhe rikthehet një gjendje e tillë. Do me thonë një loj one pozitive e antidepresantve, medikamenteve kundër depresionit është që nuk kanë efektet mdoja negative anësore, me gjithë si disa efekte i kanë. Ta zoj mujnë me ndryshu shprehit e ushqimit, mujnë me ndiku që me hupë në peshë ose me shtu në peshë, mujnë me nëndiku dhe me thonë shprehin e gjumit, mujnë me nëndiku dhe me thonë që me hupë dëshiren seksuale, pastaj munden që pak më napi emocionalisht, dhe me thonë edhe pastaj mësë me ndjetas emocionet pozitive, se napi në pak emocionet, për pos këtyre, shumin sa antidepresantve nuk kanë efekte tjera negative, edhe nuk shkaktojnë varësi, kështu që nuk është... Se 3 vjetë është duke i përdorë, a u vje fundet? Do me thonë kështu që nuk është nevojshme mu brengos pëse merë antidepresant, është krejt në regull. Do me thonë antidepresant dihmojnë e trajtimin e depresionit. Ajo që rekomandohet me u bohër që antidepresant me u zhvendos me psikoterapi. Do me thonë që me shku të psikologu, përshkak që kur personi shkon të psikologu dhe trajtohet për depresion, do me thonë puna psikologu të është me indihmu personit me zhvillu do shkatsi me cilat e mirë mbon pasaj gjendjen e vetë emocionale, edhe kjo ndihmon, do me thonë, me u zhvendos prej medikamenteve në psikoterapi. Do thotë nuk ka shqetësim, pavarësisht kohës së gjatë të përdorimit të këtyre medikamenteve. Do me thonë nuk ka nevojë askush me u ndih keq për veti pse është tu përdor medikamente kundër depresionit, për shkak se është diçka krejt e zakonshme, krejt normale. Do me thonë depresioni prek një pjesë të madhe deri në 1/4 e popullsisë së botës për gjininë femërore, pastaj do me thonë deri 2-13% të gjinisë maskullore dhe shumica prej njerëzve vetëm këtë dhomën ku jemi këtu sigurisht është dikur që ndonjëherë prej depresionit edhe ku do qoftë do me thonë edhe nuk ka kur gjë për me u ndi keq në drejtim. Dilara, të lutem konfirmoma edhe një herë medikamentet që i merr zonja. Amyzol. Do me thonë me sa po kuptoj është në kuadër të familjes